Thyrja e embargos ndaj Iranit duke eksportuar naftë krudo në Shqipëri ka qenë fitili që ndezi arenën e debateve në sallën e kuvendit. Duke cituar Agjencinë Ndërkombëtare të Energjisë, ish kryeministri Sali Berisha tha se e mazhoranca e renditi Shqipërinë krahas Sirisë në listën e blerësve të naftës iraniane të ndaluar nga embargo e SBA-s, duke cënuar raportet jo vetëm me Shtetet e Bashkuara, por edhe me Unionin Evropian. Komisioni hetimor i radhës që do të kërkojnë demokratët do të jetë për këtë çështje, paralajmëroi ai. Ne do mbrojmë komision hetimor parlamentar. Ne nuk mund të pranojmë që interesat kombëtare shqiptare të shiten në këtë mënyrë. Ne nuk mund të pranojmë që Shqipëria të bëhet një shtet zuzar, të bashkëpunojmë me armiqtë e kombit shqiptar. Kryeministri Edi Rama e pohoi se Shqipëria ka thyer embargon, por jo kushteti qeverisë i priti, por në 2013-ën, kur në krye ishin demokratët. Kreu i qeverisë tregoi hyrje daljet në dogana për të dokumentuar 5 raste, kur në kapshtisë qafthan në mars të 2013-s janë eksportuar nga Irani mbi 100.000 kg naftë. Fatkeqësisht ka ndodhur. Ka ndodhur dhe ka ndodhur eksaktësisht kështu siç do t'ju them, të gjitha publikimet e sotme i përkasin vitit shkuar. Dhe për të qenë i sakt, sepse është në bashkëpunim me partnerët kjo dhe ata e vënë ndryshe nga ne datën, atë i përkasim datave 4 mars 2013, 18 mars 2013, 25 mars 2013, jitemi sakt. Kaq për sot, fillohet hetimin se do të dëgjosh tjera. Është raport ndërkombëtar dhe duhet të kesh papërgjegjësi absolute si kryetar ekzekutivi. Tu thuash qytetarëve tu se nuk ekziston asnjë dokument. Ja ku është dokumenti? Gjatë periudhës shtator 2013 dhe në vazhdim nuk ka asnjë deklarat dhe asnjë fakt që të lidh Shqipërinë me eksportin e vajt bazë nga Irani, i cili është zhvilluar në kornizën e 5 hyrjeve të lartë shënuara. Socialistët i kujtuan demokratëve se ata kanë thyer embargon edhe me Libin, kur çonin armë për Gaddafin, por ish kryeministri tha se armët u quan për rebelët, për kundërshtarët që luftonin kolonelin Famkeq. Ju keni quar armë, kemi ku ju e ngusht, që ju pritën qadër, ke kolonel Gaddafi. Një shtet mik dhe partner ka marrë një narkes me armë me destinacion kundër shtarët e Gaddafi. Për orë të tëra, seanca plenari u shmang agendës së ditës, ku në përplasjen me spalve nuk munguan as batutat. Më kujton gjithmonë avokat në gjelën, që foshte Saliu ka problem të madh me tastierën e telefonit, edhe adresat janë mban Fariu në një blok, se Saliu di vetën type, send, delete. Ikën shqiptarët që ka pasion të çmendur për të gënjur veten.